Mësusja e biologjisë, do me thonë kjo koka në shkollë fillore, a? Në biologji kena mësu për organe. Qashtu, në fakultet, mjekësisë është anatomi. Se kesh të thonë porës autonomi. E, mësusja tu ju spjegu nxonsave për zemrën, në orë mësimit. Edhe një orë ka spjegu veç për zemër. Para se me përfundu ora mësusja, p'ju thotë nxonsave, a ka kush naj pytje? Mentori. Jo, po në këtë rast u konë, s'po du asnjonin me përmend, se po ju ndonë. A do me t'i tregu mesazhat që më çojnë këta në grup? Po. E këta kanë menu që s'jam unë në qatë grup. E këtu kajta mes veti. S'po më përmend mua. Mentori, veç po vjen keq se e du fort. A ne kne e kështu e kam bashkëpunëtor që në vjen dhe dhe unë e mos i sharë. Fort po më nguc. Nese, s'është e vërtet. Edhe mësusja p'ju thot, a ka dikush që e ka naj pytje me vëtë? Tha, po, tha mësuse, tha, e spjegove, tha, që një orë zemrën, tha, e, pse s'po na tregon që kam zemra, kam. Tha, jo, tha, Liridon, hajt Liridon, vjen gjithë zemrin. Liridon, jo, tha, zemra nuk o kam. Pse, tha, kush të ka thonë? Jo, tha, veç, gati çdo natë e ni babën tu thonë, çoj zemër komt. Liridon, nonës i ka thonë Liridon. Babi i ka thonë nonës, çoj komt zemër. Edhe ja ka rasë. Mi! Sonte keqem, shty po të kallzoj. Ma ka shkrujt njoni. Robert, moje që shës pa pare ki. I Gjakovës kë. A t'ja lexoj emrin? Art Rudi. Rud, ty bekon për zaj. Puro Gjakovar. Puro Gjakovar. Art Rudi, të përshëndesim. Se që ma ka bo? Robert, moje që shtos pa pare ki. Pa pare. Shkon Gjakovari, furt bukës i thot, a po m'jep një dy bukë? Po, zotni, qemeri, mas dy ore. A bon për mi këthy, tha se pite kena pas për drekë. Ama njerë ka hongër, ato jenë ftof, ka hongër njerë mirë. Ja, o gjalli. Dola mrom, tet femna më pritshin me dalë. Tet femna më pritshin me dol, ama unë i piti shahin vetë se të femnave. Anisa, për kupton? Alloj. Më pritshin me dol për WC, se i shahin vetë se të femnave. E ato më pritshin me dol dhe me këse. Mja shu, se jo, banjën. Jo, kështu ta më puna dej gjasht. Konkuron njoni me një firmë Edhe në CV në fund i shkrun, jam alergjik në kafe edhe nuk i kam dy koqe. Gjëna. Oh. Gjëna. Gjëna prej tina, ama kështu jam tip top. Zvonona e kry punën, kum punu në shumë vene, po për firmën e juj, po kam qef m'ju tregu që alergjik jam në kafe. Edhe nuk i kam dy koqe. Shefi, P'ja çon mesazhin. Orari o prej tetëve, po ti s'ki nevojë me ardhë para orës 10. Ti vjen orën 10. Ky pse? Po na prej orës 8 deri 10 pim kafe edhe i kryjmë koqet.